Përheqje të plagosurit jashtë rrezikut për jetë. Prokuria nuk e di motivin e përleshjes së armatosur. Shqipja zbatohet me gabime drejtshkrimore. Hamiti, gabimet po ndodhen për shkak punësimeve partijake. Ku do të shkojnë shitësit ambulant? Kërkojnë tezga të përkohshme, komuna i pengojnë punimet. Dita botërore e shëndetësisë, studentët me aktivitete në Tetov dhe Gostivar. Përshëndetje shikues të nderuar, po ndiqni magazinën informative 21 Live News. 2 personat e plagosur nga përleshja e mbrëmshme armatosur janë jashtë rrezikut për jetë, njoftojnë mjekët. Konfliktit me armë zjarri në të cilin mbeti i vrarë Naip Rexhepi, jo zyrtarisht dyshohet se i ka paraprir një mosmarrveshje e kamosshme mes 2 grupeve të përfshira, por nga prokuria thonë se motivi nuk është i ditur dhe se po punohet në disa pista për zbardhjen e rastit. Ky është viktima e përleshjes armatosur në mes 2 grupeve që ndodhin mbrëm rreth orës 16:20 në Reqis të vogël. I ndjeri Naip Rexhepi 46 vjeç, ndroi jetë në vend ngjarje nga të shtënat me armë zjarri, kurse mbeti i plagosur vëllai i tij Sabit Rexhepi 41 vjeç dhe nga grupi tjetër Florim Misini 22 vjeç, të gjithë nga rrethi Kumanovës. Nga spitali i Tetovës njoftojnë se Sabiti vazhdon të mbahet në ekzaminim mjekësor, por është jashtë rrezikut për jetë, kurse Florimi mbrëm është dërguar në qendrën urgjente kirurgjikale në Shkup. Dje rreth orës 19:30 në qendrën urgjente kirurgjikale është sjell një pacient me lëndime nga armë e zjarrit në pjesën e aksiles së majt. Pas ekzaminimeve është konstatuar lëndimi i enëve të gjakut të sqetullës së majt. Të njëjtat janë trajtuar me ndërhyrje kirurgjikale. Pas ndërhyrjes gjendja e pacientit është stabile, por vazhdon të mbahet në kujdes intensiv mjekësor. Nga Ministria e Punëve të Brendshme njoftuan se pak minuta pas ngjarjes u arrestuan edhe 2 persona, Bekim Rexhepi 41 vjeç dhe LB 40 vjeç nga Elbasani i Shqipërisë për shkak të dyshimit të përfshirjes së tyre në këtë ngjarje. Por nuk bëjnë të ditur edhe identitetin e 2 të tjerëve dhe se a ka persona tjerë të arratisur që dyshohet se kanë marrë pjesë në këtë konflikt. Lidhur me këtë ngjarje të arrestuar janë 4 persona dhe janë duke u ndërmarrë masa plotësuese për zbardhjen e këtij rasti. Policia njoftoi se në veturën e tyre u gjendën 2 pistoleta, të cilat janë konfiskuar për ekspertizë ligjore. Prokuroria Publike dhe ekipi i sektorit për punë të brendshme Tetov ka bërë kontroll në vendin e ngjarjes, gjatë të cilit janë gjetur gjurmë gjaku, 8 fishek të pistoletës, një plumb i pashkrepur nga municioni i armëve, 3 gëzhoje plumbash dhe një shkop bejsbolli. Nga organi hetuesisë thonë se ende nuk janë të njohura shkaqet e konfliktit, por njoftojnë se po punohet në disa pista të dyshimta. Prokurori publik kujdestar mbrëm në vend ngjarje mori masa për kryerjen e ekspertizave ligjore. Prokuroria Publike ka dhënë urdhër për sigurimin dhe mbledhjen e gjurmëve në vendin e ngjarjes që do të jenë subjekti një ekspertize. Është dhënë urdhër edhe për analizimin e profileve të ADN-s, për obduksionin e personit të vdekur si dhe për marrjen e gjurmëve të parafines nga dorasit. Veprimet e Prokurorisë Publike Themelore të Tetov po vazhdojnë deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes. Përleshja e mbrëmshme me armë zjarri ndodhi qindra metra larg selisë qendrore të BDI-s në Reqis të vogël. Sipas familjarëve të 2 grupeve të përfshira në konflikt, dyshohet se motivet kanë qenë mosmarrveshjet në ndarjen e posteve të kësaj partije për degën e Kumanovës. Por nga ky subjekt politik u distancuan nga konflikti në fjalë, duke kumtuar se nuk mbajnë përgjegjësi, siç thonë për incidentet eventuale që nuk kanë të bëjnë me BDI-n. Për motive të ngjashme në vitin 2015 u vra edhe Xhemail Rexhepi, ose siç njihej komandant Shqiponja, i cili ishte zgjedhur kryetari i degës së BDI-s në Kumanov. Natën e kaluar, sipas Ministrisë së Brendshme, ka pasur të shtëna edhe në lagjën Karposh të Shkupit, siç thonë mbrëm rreth orës 22, personi me inicialet DP në stacionin policor në Karposh ka denoncuar se ndaj tij është qelluar nga një person i panjohur nga një automjet i cili ishte duke lëvizur. E gjithë kjo ka ndodhur në bulevardin Revolucioni i Tetorit, kurse pas të shtënave, personi i cili ka drejtuar makinën e tipit Kia Sportage ka ikur në drejtim të panjohur. Sipas informatave të Ministrisë së Brendshme, personi DP nuk është lënduar, por veturës së tij është shkaktuar vetëm dëm material. Ka Ministria e Brendshme shtojnë se ekipet e tyre janë duke ndërmarrë masa dhe janë duke punuar në zbardhjen e plotë të rastit.
Kryeministri Zoran Zaev do të jetë dëshmitar në procesin e gjykimit të akuzuarve për tentimin për vrasje të Zjadin Selës, publikoi agjencia e lajmeve Macfax duke u thirrur në burimet e veta. Këtë propozime ka dhënë njëri nga avokatët e palës mbrojtëse pas disa deklaratave që Zaevi i dha në opinion për ndodhjet e 27 prillit të vitit 2017 në Kuvend. Avokatët dhe gjykata do të marrin në pyetje për atë që ka parë atë ditë në Kuvend dhe që ka të bëjë me tentimin për vrasje të kryetarit të Aleancës Shqiptarëve Zjadin Sela. Në seancën e parë, e cila do të mbahet pas festës së Pashkëve, janë ftuar që të dëshmojnë kryetari i Kuvendit Talat Xhaferi, ministri Damian Damchevski dhe deputeti Aleksandar Kiracovski. Të mërkurën, VMRO DPMN do të dorëzon dokumentin për mocionin e mosbesimit të qeverisë së kryeministrit Zoran Zaev. Si duket për këtë propozim, pro do të votojnë vetëm deputetët e VMRO-s. Deputeti i BES-ës, Recep Mehmeti, tha se do të jenë të përmbajtur në lidhje me këtë vendim, ndërsa nga Alianca qëndrimin e tyre do ta shprehin ditën kur do të votohet. Nisma për mocion të mosbesimit ndaj qeverisë së Zaevit është luftë politike e cila po bëhet vetëm për pushtet. Kështu tha për televizionin 21 deputeti nga radhët e LSDM-s Muhamet Zeqiri. Ai thotë se me anë të inicimit të këtij mocioni institucionet e Maqedonisë po humbin kohë dhe energji, nga se sipas tij po anashkalohen çështjet e tjera që janë më madhore për vendin. Mocionin për mosbesimin e qeverisë që e ka paralajmëruar opozita është mekanizëm që ja mundsot asaj dhe është e drejtë e tyre të marrin një hap të këtill, asgjë dramatike. Dua të shfrytëzojnë mundësinë të kthehen në parlament, gjë të cilën ne përshëndesim dhe sigurisht do të tentojnë të fitojnë ndonjë pikë politike, edhe pse mendoj se do jetë shumë kontraproduktive për ata. Deputeti i Lëvizjes Besa Recep Mehmeti tha se qeveria nuk i përmbush premtimet e dhëna ndaj qytetarëve, por megjithatë do të jenë të përmbajtur sa i përket votbesimit. Është fakt që qeveria aktuale deri më tani nuk arriti të materializojë reformat për të cilat u zotua dhe në krahasim me pritshmëritë, qytetarët e Maqedonisë akoma nuk i ndjejnë të mirat dhe ndryshimet pozitive që i premtoi kjo qeveri. Por ne vlerësojmë që Maqedonia ndodhet para disa momenteve historike në kontekst përcaktimeve të saj strategjik, sa i përket integrimeve euroatlantike, dhe kryesia e lëvizjes Besa duke filluar nga kryetari Gashi dhe ne deputetët jemi thellësisht të interesuar që ta përkrahim agjendën euroatlantike të Maqedonisë para se të na imponohen agenda tjera që nuk janë në interes të qytetarëve e më së paku të shqiptarëve të Maqedonisë. Prandaj ne do të jemi të përmbajtur sa i përket votbesimit të kësaj qeverie. Kurse kreu i Aleancës për shqiptarët Zjadin Sela për televizionin 21 tha se qëndrimi i kësaj partie për mocionin e votbesimit do të bëhet i ditur ditën kur do të vendoset në Kuvend. Prorëzimi të qeverisë është deklaruar vetëm VMRO DPMN-ja. Koordinatori Dragan Danev tha se të dielën do të dorëzojnë nismë për interpelancë. Me këtë fakt, sipas rregullores së Kuvendit, kryeparlamentari Xhaferi do të duhet seancën për votbesim të qeverisë ta caktojë për të mërkurën. Ky do të jetë mocioni i parë i qeverisë Zaev pas 10 muajve qeverisje. Për rrezimin e qeverisë duhet të paktën 61 vota. Tani për tani VMRO DPMN-ja në Kuvend ka vetëm 42 deputet, kurse 6 deputetëve të tjerë u është hequr imuniteti. Bashkëpunëtorët më të afërt të kryeministrit grek Aleksis Tsipras janë duke menduar që marrëveshja e mundshme për emrin në parlamentin e Greqisë të votohet me shumicë të zgjeruar nga 180 në vend të 151 deputetëve të drejtanishëm. Ky propozim tashmë është në tryez, publikuan dje mediat greke. Një pjesë e mediave publikuan se në kabinetin e Tsiprasit ka debat për atë që marrëveshja të arrihet në parlament, por të miratohet nga 180 deputet. Parlamenti i Greqisë përbëhet nga 300 deputet, 154 prej të cilëve janë nga shumica parlamentare të Sirizas dhe Partisë Grekët e Pavarur.
Ambasada e Rusisë në Shkup i ka mohuar, thashë thëmët, për gjoja organizimin e protestës mbështetëse para ca ditësh para ambasadës në Shkup. Sipas tyre, edhe fjalimi i ambasadorit Sherbak në këtë protestë nuk paraqet shkelje të konventës së Vjenës për marrëdhënie diplomatike të vitit 1961. Megjithatë, ambasada shprehet falendëruese ndaj atyre qytetarëve të cilët u mblodhen për të shprehur dhembjen e tyre për 64 personat e vdekur në një fatkeqësi në Rusi. Njëherët ambasada konsideron se të falenderosh një shprehje të këtij të keqardhjes paraqet respekt dhe nxitje për marrëdhënie miqësore ndërmjet dy shteteve. Zbatimi i gjuhës shqipe po implementohet në institucionet shtetërore, ndërmarrje publike, madje edhe në tabela rrugore. Megjithatë, po vëren gabimet drejtshkrimore. Profesori universitar Aslan Hamiti vlerëson se gabimet po bëhen për shkak punësimeve që bëhen në mënyrë partijake. Këtu fëmijët e posalindur në këtë spital, do të ishte këtu mungon një ë, sepse përdorimi i ës është një ndër çështjet më të ndihshme përkatësisht në çështjet ku më shpesh ne bëjmë gabim. Gabimet drejtshkrimore gjatë implementimit të gjuhës shqipe në institucionet shtetërore, ndërmarrje publike e madje edhe në tabela rrugore, sipas profesorit universitar Aslan Hamiti, ndodhin për shkak të cilësisë së ulët të shkollimit, duke përfshirë shkollimin, siç thot, parauniversitar dhe atë universitar. Ai theksoi se ngritja e statusit të shqipes do të ndikonte në përdorimin e saj më adekuat dhe pa gabime. Për fat të keq, tash përveç, po themi, gabime bëjnë edhe ata të cilët mbarojnë, fatkeqësisht ata që mbarojnë fakultet të pikërisht të këtij grupi të përkthimit dhe interpretimit nga shqipja në mashtrimit dhe anasjelltas, bëjnë për kështu gabime edhe të ata. Në disa raste ka dhe përkthyes të cilët edhe nuk e kanë të mbaruar praktikisht këtë grup përkatës për përkthim, por mund të jenë me fakultete të tjera, mund të jenë me shkollim tjetër, ndoshta edhe me një shkollim të mesëm, dhe kjo është si rrjedhojë, është si pasojë ndoshta edhe e punësimeve mbi lidhjet partijake. Hamiti thot se përgjegjësi për përkthimet duhet të mbaj vetë përkthyesi, por gjithsesi edhe institucioni në të cilin punon ai përkthyes. Gabimet drejtshkrimore po vërehen edhe në tabelat udhërrëfyese. Në lidhje me këtë, drejtori i ndërmarrjes publike Rrugë dhe Rrugica, Senad Smailović, tha se sa i përket evitimit të gabimeve është angazhuar përkthyesi licencuar, i cili do të bartë përgjegjësi për gabimet eventuale. Kemi vërtetuar se një pjesë e tabelave në territorin e qytetit të Shkupit janë përkthyer gabimisht nga maqedonishtja në shqip. Gjëja e parë që kam bërë është ajo që kam bërë marrëveshje me përkthyes të licencuar, kështu që në të ardhmen planifikojmë që përkthimet të jenë si duhet dhe adekuate për gjuhën shqipe. Përderisa përsëri vërtetojmë se diçka nuk është përkthyer si duhet, atëherë do kemi person që është përgjegjës për atë punë. Gabime po bëhen edhe në njoftimet të cilat ngjiten në përdyer dhe murret e klinikave. Në lidhje me këtë, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha: Sigurisht se do kemi përmirësime. Në atë aspekt jemi duke planifikuar një mënyrë të re për menaxhmentin e spitalit, do thot implementimin e menaxhmentit të spitalit në të gjitha institucionet shëndetësore, kështu që edhe ky problem do jetë i përfshirë me atë zgjidhje. Profesor Hamiti vlerëson se me ligjin e ri për përdorimin e gjuhëve do të ketë një përparim në përdorimin e gjuhës shqipe, por sipas tij duhen edhe përpjekje të mëtejme që shqipja të merr statusin e merituar. Megjithatë, ai thotë se politikanët gjatë kohë kanë shfrytzuar këtë ligj për ta tërhequr vëmendjen e opinionit nga çështje më të rëndësishme etike. Regjisori Lordan Zafranović, i cili është nga Kroacia, mundohet që të bëjë paralele mes filmit dhe nacionalizmit. Në emisionin Klik Plus morën pjesë edhe artistë të njohur nga vendi, nga sfera e filmit. Punëtori i filmit me famë botërore thotë se përmes punës së tij, ai është munduar që të ndikon në uljen e nacionalizmit në gjithë rajonin, por siç thotë nuk ka pasur sukses. Me optimizëm të madh, punëtori prestigjioz i filmit Lordan Zafranović e ka kryer punën e tij. Përmes artit ai mundohet që të dërgojë porosi kundër nacionalizmit. Ai vlerëson se në fund e vërteta do të fitojë.
dhe thot se çdo herë ka qenë i bindur se një qenie e civilizuar do të fitojë të keqen, nga e cila shoqëria pëson pasoja negative. Ja sam rekao, mi smo pokušali da radimo krik protiv toga. Ne jemi munduar të punojmë, të lëshojmë klicmë kundër nacionalizmit agresiv dhe kundër dhunës së shkaktuar nga nacionalizmi. Së pari individualisht e më pas në mënyrë masive, por nuk arritëm asgjë. Filmët tanë thjesht u përsëritën. Ndikimi i filmit ndaj ndryshimit të vetdijes është i dobët, por ndikimi i televizionit është i fuqishëm dhe është armë e fortë. Mentaliteti i qytetarëve në këtë pjesë është arsyeja shtesë që ende po kultivohet nacionalizmi. Gjeneratat e reja nuk ndjejnë nevojë për të kërkuar falje ose të kërkojnë falje publikisht për diçka që ka ndodhur para shumë viteve. Gjë që është praktike rregullt e shoqërive më të zhvilluara, thot regjisori Panovski. Nëse ndodhte, siç thot Brandt, shkoj në Varshavë për kul para qytetarëve dhe viktimave. Dhe atëherë pushteti gjerman, pushteti fashist që ka kryer shumë krime në Poloni, në emrin e popullit gjerman shkoi dhe kërkoi falje. Kjo gjë në këto hapësira nuk ndodh për shkak milion arsyeve, nga një vetë pëlqim primitiv ballkanik deri te privatizimi dhe interesat e ndryshëm. Në këto hapësira tashmë është e pahishme për tu jetuar, thot aktoria Sinoliçka Tërpkova. Sado që mundohemi nëpërmjet debateve të ndryshme ose ngjarjeve të ngjashme të eliminojmë nacionalizmin, tashmë për fat të keq është vonë, thot ajo. Vendosja e flamujve, cila gjuhë flitet, nuk është e rëndësishme. Thelbi është i rëndësishëm. Njeriu është qenie shpirtërore, por ne atë e zhveshëm dhe mbetëm vetëm skelet fizik të cilit i ngjiten flamuj, etiketa, ngjyrë, tradhtar. Çfarë kuptimi ka jetesa sot? Për ndryshe, mysafiri special regjisori Lordan Zafranović mbajtje dhe ligjerat para studentëve të Fakultetit për Art Dramatik në Shkup. Ai u bë i njohur me filmat Okupacioni në 26 fotografi, Rënja e Italisë, si dhe është fitues i shumë çmimeve. Tregtarët që shesin në trotuare në afërsi të Bitpazarit duhet që të njëjtat t'i lirojnë për shkak të punimeve që të kryen në bulevard. Nga komuna e Qajirit si zgjidhje u është ofruar sistemimi i përkohshëm brenda Bitpazarit, por tregtarët këtë nuk e shohin si zgjidhje. Ata kërkojnë tezga të përkohshme në zonën ku gjenden aktualisht. Shitësit ambulant në afërsi të Bitpazarit në Shkup thonë se janë në hall të madh. Ata shumë shpejt duhet i lirojnë trotuaret nga të cilat sigurojnë të ardhurat e tyre. Kjo kërkesë ditë më parë u ka ardhur edhe nga qyteti i Shkupit, komuna e Qajirit dhe esnafi i Shkupit, me çka u kërkohej që ata të lidhin kontratë për marrjen e tezgave brenda Bitpazarit. Ndër të tjera, në njoftim shkruhet se ata të cilët do të vazhdojnë që të shesin në rrugët dhe trotuaret, do të dënohen në pajtim me ligjin nga ana e Inspektoratit Shtetëror të Tregjeve, Drejtorisë të Ardhurave Publike dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme Shkup. Tregtarët thonë se duan të futen brenda në pazar, por atje nuk ka vende të mjaftueshme për të gjithë. Disa të tjerë thonë se ambientet e brendshme nuk janë të përshtatshme. S'kena ku me shku, na çtu shesmi për ditë. Me na gjet tezga, dolni shesmi na për tezga. Po ku me shku be vllana? Ku me shku? Ne na e bën këtu tezgat ne na ujdisin, edhe na kena me këtu. Ne ta ndeshim pazarin, ne nuk kena kundër asaj. Ne ndeshim pazarin, ne këtë mrena. Ama kështu, ku jam me shku? So ka, nuk kam veçone, 200 veta janë. Unë s'kena ku shkojna pa punë, na. Unë jam veti 6 në shtëpi. I kam dhënë 3 herë letrat në komunales, por me fshin me netave. Atë s'u kam pranuar. Na, po dallje me çirrim çto na përshia. Me pas kushtet në nuk rrim çto. Shteti nuk ka javë që 25 vjet unë çto me ma gjet vendin e punës. Unë çish kam rujt familjen pesantarçi. Me shka, me 3.500 denarë sociala. Ramiz Lipovica, i cili flet si përfaqësuesi tregtarëve ambulant, thotë se kërkojnë ndërtimin e tezgave të përkohshme në zonën ku shesin aktualisht, e pas rikonstruimit të Bitpazarit të transferohen atje. Për këtë janë mbledhur 209 nënshkrime që pritet i dërgohen kryetarit të komunës së Qajirit. Na ka mbetën vetëm tash këtë peticion ta dërgojmë te kryetari dhe te komuna e Qajirit, ku ta shohim se çfarë zgjidhje do të na ofroj kryetari. Na e përmendëm në si një projekt te kryetari, ku kërkuam nga kryetari për një afat shkurt derisa të kryhet pazari,
Të na vendojnë këtu disa tezga, ku të mujmë të funksionojmë deri te përfundimi i pazarit, e mandej që kur të bëhet përfundimit na bëjnë zgjidhje mrenda, ku sistemohemi këtë dhe të largohemi për këtu. Zëdhënësi i komunës së Çajirit, Kushtri Malla, thotë se një gjë e tillë nuk është e mundur për shkak të fillimit të punimeve në bulevardin Kërste Petkov Misirkov. Sipas tij, duhet një zgjidhje afatshkurtër, nga e cila të dy palët do të ngelin të kënaqura. Sistemimi i përkohshëm brenda Bitpazarit është zgjidhja që ofron komuna e Çajirit në bashkëpunim me qytetin e Shkupit. Po punohet me intensitet më të lartë që të gjendet një zgjidhje më e mirë lidhur me këtë drejtim, kuptohet në koordinim me tregtarët, të cilët e zhvillojnë veprimtarinë e tyre në këtë zonë të pazarit dhe të arrihet një marrëveshje që të gjithë ata të pozicionohen në pjesën e brendshme të pazarit dhe të lirohet hapësira për të filluar veç me punimet për urbanizimin e bulevardit në atë zonë. Qëndrimet mes tregtarëve dhe komunës janë përafruar, shton Alla, por ende nuk mund të flitet për një zgjidhje definitive. Alla thotë se janë zhvilluar takime me tregtarët e as këta të fundit nuk e mohojnë një gjë të tillë. Për shumicën e shitësve, tregtimi në trotuare është mënyra e vetme e sigurimit të ardhurave financiare. Problemet e ngjashme kanë pasur edhe në vitet e kaluara, kur janë larguar nga policia për shkak të uzurpimit të hapësirave publike. Për krishterët ortodoks, sot është dita më e trishtuar e vitit. E premtja e madhe është dita kur është krijuar Jezu Krishti. Për këtë shkak, kjo ditë konsiderohet si dita më e vështirë në vit dhe në këtë ditë nuk punohet asgjë dhe nuk gatuhet. Të premten e madhe, krishterët mbajnë kreshme të rrept dhe në kishë ndajnë mes vete bukë, biber të zi dhe krip. Kryebeshkopi i kishës ortodokse të Maqedonisë, Hirësia e tij Stefani, deri te të gjithë besimtarët e fesë ortodokse, dërgoi mesazh me rastin e Pashkëve. Kjo ditë e madhe është dhuratë nga Zoti kur duhet të kuptojmë se asgjë nuk përfundon me vuajtjen dhe vdekjen, por se dita e Pashkëve është dita kur fillon jeta. Ajo ngjarje e zbulon kuptimin e jetës sonë në çdo mendim dhe veprim, thuhet në porosin e kryebeshkopit të kishës ortodokse të Maqedonisë, Hirësia e tij Zotri Stefani. E punëtorët e turizmit në Ohër presin valë të madhe të vizitorëve në qytet për fundjavën e vazhduar dhe festën e Pashkëve. Informatat nga pronarët e objekteve të akomodimit në rivjerën e Ohrit tregojnë se ka interes të madh të turistëve që festat t'i kalojnë pikërisht në Ohër. Objektet më të mëdha të akomodimit dhe hotelet pothuajse janë të rezervuara, kurse pritet të plotësohen edhe dhomat e lira nga mysafirët që në moment të fundit do të vendosin për festat e Pashkëve të qëndrojnë në Ohër. Edhe këtë herë më shumë vizitor ka nga Serbia, Greqia, Shqipëria, Malizi, por ka turist edhe nga vendet më të largëta. Gjatë ditëve të festës së Pashkëve, shërbimet e shtëpisë së shëndetit Shkup qytetarëve do të ofrojnë kujdes shëndetësor 24 orë në pikat kujdestare në poliklinikat Idadia, Hasanbek, Gjorgje Petrov, Bitpazar, Jane Sandanski, Shutorizar, Dračev dhe Bukuresht njoftojnë nga ky institucion. Prej atje njoftojnë se kujdestaria e së shtunës më 7 prill e të gjitha shërbimeve specialiste do të realizohet në poliklinikën Bukuresht nga ora 8 deri në orën 16 dhe 24 orë në shërbimet e ndihmës së parë. Nga shtëpia e shëndetit Shkup u rekomandojnë qytetarëve të kenë kujdes në konsumimin e ushqimit të yndyrshëm dhe në konsumimin e alkoolit. Më 7 prill është dita botërore e shëndetit. Në këtë rast, studentët sot në Tetov dhe Gosivar organizuan aktivitete për vetëdijsimin e qytetarëve për ta ruajtur shëndetin e tyre. Në sloganin Shëndet për të gjithë, në Tetov u mbajt marsh nga studentët e Fakultetit të Mjekësisë. Studentët marshuan nga rektorati deri në qendër të qytetit. Ata porositën qytetarët që të jenë të kujdesshëm ndaj masave preventive që rekomandohen nga mjekët. Përveç kësaj, ata dërguan mesazhe edhe tek institucionet shtetërore, duke i porositur që të mundësohet të gjithëve trajtim adekuat në aspektin shëndetësor. Pa marrë parasysh se në çfarë vende vise malore apo fushore, urbane apo rurale, njëjtë
të gjitha qytetarët e Republikës së Maqedonisë të marrin të gjitha ato shërbime shëndetësore të cilët janë të nevojshme për një shëndet të mirëfillt të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Edhe në Gostivar u zhvilluan aktivitete për ditën e shëndetësisë. Qytetarëve u dhurohej molla ndërsa u merreshin cigaret. Në qendër të qytetit u vendos një tent ku bëheshin teste falas të diabetit dhe matja e tensionit të gjakut. Ky aksion u organizuan nga Këshilli Rinor në bashkëpunim me Komunën e Gostivarit dhe Shkollën e Mesme të Mjekësisë. Ku do të bëhen teste të diabetit, do me thënë matja e nivelit të glukozës në gjak dhe matjen e shtypjes të qytetarëve. Këta teste të gjitha do të bëhen do me thënë falas për qytetarët kalimtar që do të kalojnë sot këndej. Dita botërore e shëndetësisë është caktuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe kjo shënohet më 7 prill në mbar botën me të njëjtën datë kur edhe është themeluar kjo organizatë. Studentët e Universitetit të Singapurit kanë shpikur një pajisje që krijon koktej virtual. Kjo pajisje mund të emitojë shije dhe aroma të caktuara. Pajisja përdor një kombinim të dritave LED, mikropompa të ajrit dhe elektrodat që dërgojnë shijet e caktuara në gjuhë. Kjo vajzë është e para që po provon koktejin virtual. Mirë se vini në koktej barin virtual, ku gjini dhe uji janë pijet e vetme që ofrohen, por ekziston një përzgjedhje pafundme e shijeve dhe aromave për t'i shijuar. Në eventin e së ardhmes Techno të Londrës, studentët nga Universiteti Kombëtar i Singapurit janë duke prezantuar Voktelin, një pajisje interaktive që lejon përdoruesit të ndryshojnë pijet në mënyrë digjitale përmes celularit. Ky është Voktel. Dhe ideja është që ne në mënyrë digjitale poshtojmë shije dhe aroma të ndryshme, sensacione të ndryshme të shijeve dhe efekte të ndryshme vizuale për të ndryshuar plotësisht profilin, të themi mes gjinit, ujit me gaz apo çfarëdo qoftë që dëshirojmë të përdorim. Pajisja në mënyrë digjitale ndryshon shijen, nuhatjen dhe ngjyrën, duke u lejuar përdoruesve të modifikojnë koktejin e tyre ose të provojnë ndonjë shije virtuale duke pirë ujë të thjeshtë. Efektin e arrin në 3 nivele, së pari duke mashtruar sytë me ngjyra, pastaj hundën me erë, e në fund 2 elektroda dhe mbuzën e pajisjes dërgojnë sinjale elektrike për të shijuar shqisat e shijes në gjuhën e përdoruesit. Së pari ne fillojmë me dritën LED, e cila është në krye, dhe kjo në thelb jep pamjen për ngjyrën e dëshiruar të pijeve. Ajo ofron përdoruesve atë lloj pritje se çfarë shije mund të jetë pija. Nga baza e pajisjes kemi 3 mikropompat e ajrit, të cilat dërgojnë aroma nga pajisja deri në hundën e përdoruesit. Kështu, ne mund t'u japim atyre shije të ndryshme, të bazuara thjesht në erë. Dhe ne gjithashtu kemi interfejsin e shijes digjitale, të cilat janë këto 2 elektroda në pajisjen e përparme. Dhe në thelb, ato japin kontrakte mikroampere, e cila kalon në përshqisat e shijes të përdoruesit. Studentët në Universitetin Kombëtar të Singapurit gjithashtu krijojnë këtë aplikacion shoqërues për telefonat e mençur, i cili lidhet me pajisjen nëpërmjet Bluetooth-it. Njëra nga vizitorët thotë se nuk ishte mashtruar nga pajisja, por mendon se është mbreslënse. Me që e dija se çka po ndodhe, ndjehej pak a shumë jo reale, por sikur të shkosh pa ditur se në fakt ti po pin vetëm ujë, njerëzve do t'u pëlqente eksperienca. Vizitori Gary Jones nuk është i bindur, por mendon se do të ishte një shtesë interesante për koktej baret. Do të ishte përfundimisht interesante, por mendoj se në fund të fundit njerëzit vetëm duan të dehen, kështu që kjo jep një eksperiencë shtesë. Eventi i së ardhmes Techno në Londër po mbahet në qendrën e dizajnit të biznesit nga data 5 deri në 7 prill. Dy të plagosurit jashtë rrezikut për jetë. Prokuria nuk e di motivin e përleshjes së armatosur. Shqipja zbatohet me gabime drejtshkrimore. Hamiti, gabimet po ndodhen për shkak punësimeve partijake. Ku do të shkojnë shitësit ambulant? Kërkojnë tezga të përkohshme, komuna i pengojnë punimet. Dita botërore e shëndetësisë, studentët me aktivitete në Tetov dhe Gostivar.
Ishte kjo magazina informative 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në tv21.tv. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.